Mirëmbrëmash, shikues të nderuar dhe miq të gjejmë edhe sonte me emisionin tonë të Drejt për Drejt Pro Vita. Duke u bazuar në faktin se ndoshta shumica e qytetarëve tanë kur përmendet organizata humanitare Kryqi Kuq, asocion më njëherë shpërndarjen e pakove për raste sociale ose thënë më saktë pas ndonjë havarie, pas ndonjë katastrofe natyrale e kështu me radhë. Por Kryqi Kuq është një organizatë e cila nuk ofron vetëm pako për ndihma sociale, por edhe shumë shërbime tjera, për cilat besoj se do qëndroni këtu bashkë me ne dhe me tëftuarin tonë në studio për të mësuar pak më gjerësisht se cilat janë aktivitetet e Kryqit të Kuq të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe gjithsesi edhe risit, nga se në kuadër të Kryqit të Kuq kemi edhe ca risi të tjera të cilat besoj se do keni plot dëshirë të dëgjoni, nga se kemi të bëjmë me ca risit që personalisht edhe vetë thjesht më thanë më zgjoj interes dhe nga kjo edhe vendosëm që në këtë emision të sontëm të flasim mu për aktivitetet dhe risit e Kryqit të Kuq. E në këtë temë fillimisht do të flasim me sekretarin e përgjithshëm të kësaj organizate humanitare, cila daton që nga vitin 1945 këtu në Maqedoninë e Veriut, por për detajet nga vetë sekretari zoti Saica, i të nderimet e mija. Nga shumë aktivitete, ditë të ngjeshur, ja patët mundësi të ndani kohë dhe të vini këtu bashkë me ne në emisioni Pro Vita. Kemi patën fillim një javë, se më thënë si jemi të lodhur ende. Po, dita e hënë, po, sa filloj java, po. Zotni, Said, që në fillim thashë, Kryqi Kuq, asocion zakonisht vetëm në përgjithësi, do me thënë, dhënjën e ndihmave sociale, pako, batania, e kështu me radhë, por Kryqi Kuq ka shumë aktivitete të tjera. Një informacion të shkurt rreth asaj se çfarë organizate është, i përkujtojmë shikuesi se me të vërtetë e dini edhe vetë se edhe vetë ma keni të rregjë vërejtjen se në Pro Vita si duket nuk e kam trajtuar kështu gjerësisht temën e kësaj organizate. Mund sa më kujtohet, jo. Kjo është hera e parë kështu që kemi rastin të flasim pak më shumë për organizatën tonë. Pikë parë falënderi për ftesën, për kohën që ndatë dhe që ja kushtuat këtë 1 orë emision, domethënë veprimtarisë dhe punës tonë. Si shtatë edhe vetë, organizata jo në shtetin tonë, në Maqedoni, daton nga viti 1925, dhe me thonë si vjetë mbushën plët 77 vite, mirë po nëse këthehemi në zanafile tonë, ose në filimet e idesë të Kryqit të Kuq në Suaza botërora, tërë mund të plasim për një kalume dhe me thonë 150 vjeqare, si që dini edhe vetë ndoshta, sa kemi arrit në ta bëjmë atë të ditur për njërzit, të themeluasi i idesë për Kryqin e Kuq në botë është Anri Dinan, i cili para 150 vite... Në Gjenevë, nëse nga bëjtë. Mi, Gjenevë është si kreqender, ajo është ideja ka lindu në Solferino, ajo është një historik i veçantë, mirë po tash ne nuk do të ndalim atë se na duhet shumë kohë ta sqarojmë se si ka filluar. Me gjithatë kemi vetë faqet apo jo kushtën më tepër detaje po. Do të thonë ne si organizatë datojmë 77 vite dhe varësisht në vërtet veprimtaria jonë, puna jonë edhe rritja jonë ndjek një fardore dhe rritja në shtetit. Tash nuk du t'i kthejmë periudhës para viteve 90, se është dëherë me dëshirë flasim për një të kalume, mirë po historikë është historikë, e kalume është e kalume. Unë kësha thanë, ndoshta edhe ma mirë është flasim për veprimtarinë tonë 30 viteve të fundit, ma akcijnë ndoshta 10 viteve të fundit. Është e vërtet se ne si organizatë, me thënë, duke ndjekur zhvillimin dhe rritjen e shtetit, duke ju përshtatur nevojave të njerëzive, kontekstit të ri shoqëror, mundohemi të adaptohemi, mendoj se me punën që e bëjmë me veprimtarinë dhe me aktivitetet tona dhe arrim asaj, me po nuk të thonë se kemi arrit qëllimin deri në fund, me siguri duhet edhe më tutje të punojmë dhe besoj që edhe punojmë dhe besoj se tendenca jonë dhe veprimtaria jonë shkon në drejtim të plotësimit sa më të madh të nevojave të qytetarëve, sepse kjo kohë e re, kjo mënyrë të jetuarit, më thonë, prodhon momente edhe hapësirë për veprimin tonë dhe për punën tonë. Ko, më parë organizuat një seminar, kuftua dhe më thënë gazetarët, apo jo, nëse mos tem tani redaktorët e ca
që mbulojnë tema ose redaksive të ndryshme, ndërta aty edhe u takuam kur thatë se s'kam qenë në provita, do të thotë pa kur farë qëllimi, por së thënë më sakt, ja, ndonjëherë edhe ju duhet pak të jeni më aktiv që të na, nëse veç doni, do me thënë të jeni prezent dhe mendoni se duhet të jeni prezent në ndonjë emision, është mirë ndonjëherë edhe ti kontaktoni më shpesh gazetarët, gjë që bëtë dhe ja ku lindje dhe ideja që me të vërtet ja kushtoj një emision të tërë aktiviteteve dhe risive të kryqit të kush. Letë fillojmë me atë se jeni duke përpiluar një strategji, ne ashtu i quajmë, po ja që ju po e quani të transformim i kryqit të kush. Çfarë konkretisht ofron kjo strategji ose ky transformim që të dim se çfarë po punohet në këtë drejtim dhe cilat janë target grupet për të cilat ju po fillimisht po realizoni seminare në me ca sektore të ndryshme apo jo dhe pastaj mirë në informacione, këshilla që patet edhe nga gazetara apo jo mjaft këshilla, po edhe na dhatë që mjaft informacione që do të thotë e gjithë kjo bëhet për të mirë të mirë funksionimit mirë fill të kësaj organizate. Unë mund të them se ne bashkëpunimin e kemi jashtëzakonisht mirë me mediat edhe me definitivisht edhe me programin tonë, kemi edhe programe, kemi vetëm emisionin Provita, po ja që në Provita. Pjesë e sukseseve tona jeni mu edhe ju me atë që kontriboni që aktivitetet tona dhe puna jonë shpëndanë sa më mirë dhe me të në publik. Atë që ju e cekat edhe përmendni është një pjesë, një procesi konsultativ cilin ne zhvillum në lidhje me një pregaditjen e një dokumenti zhvillimor që ne quajtëm transformimi 28. Ajo nënkupton se nga viti 23 deri në vitin 28, 5 vite të ardhshme, domethënë nëpërmjet atij dokumenti do t'i deklarojmë aktivitetet parsore, prioritetet tona, domethënë ajo që nënkupton marrja e një drejtimi të ri të zhvillimit të organizatës tonë. Ai proces dëshëm të jetë sa më konsultativ, dëshëm që të kyçim sa më shumë aktorë, kisha thënë, në atë proces. Një ndër grupet të cilët ishin interesant për ne, cilët mendojmë se mund të ndihmojnë për profilimin e atij dokumenti, ishin mua edhe gazetarët. Patëm konsultime edhe me profesor, patëm konsultime edhe me shfrytëzues ton, me sektorin korporativ, edhe me shumë grupacione tjera, si e si që të ndëgjojmë si ato edhe çfarë ato mendojnë për punën tonë të deritashme dhe cilët janë sugjerimet dhe cilët janë ato propozimet të cilin ato na japin, domethënë, nga pikpamja e tyre për të qenë edhe më të mirë nga ajo që jemi. Unë jam falënderues për atë që ishit pjesëmarrës edhe ishit aq aktiv në atë punë të ri cilën e patëm para dy muajve, kisha thënë, edhe ne nxorëm mjaft mësime nga ajo punë të ri me ju, por edhe me punë të ri me aktorët tjerë. Jemi në përpilim e sipër, domethënë jemi nga fundi i dokumentit, ne kemi filluar që nga fillimi i këtij viti, diku nga muaji janar, ne planifikojmë që promovimi i atij dokumenti të bëhet diku nga 27 nëntor, është dita e pranimit të kryqit të kusht të Maqedonisë në lëvizje ndërkombëtare, dhe me të ndërja të herë besojmë se do të pregaditim një dokument i cili do të nënkupton një letër njoftim tonin, një pasqyrë e cila do të mundëson gjithë partnerve, përkrahësve dhe bashkëpunëtorëve ton të kenë parasysh se me kënd bashkëpunojnë edhe ku janë qëllimet kryesore të lëvizjes tonë në periudhën e ardhshme. Është një ambicie, kisha thënë, jona e mbrendshme, është hera e parë që pregatisim një dokument aty, ne deri tas kemi pasur edhe strategji të ndryshme, afat shkurte, afat gjate, afat mesme, mirë po kjo është një dokument i cili është ndërmjet strategjisë edhe programeve të punës, i cili nënkupton, më thonë, definimin e prioriteteve të reja, më thonë, e gjanave të cilët mendojmë që duhet të t'i bëjmë, që ne fër nga mbrenda të ndryshojmë. Për shembull, i kemi zgjedhur 3-4 lëmi cilat ne duhet të ndryshojmë. Ka të bëjnë transformimi, dhe me thënë kërë plasim për transformimi, kisha thënë se kryesisht meremi si lëmi numër 1 dhe me transformimin e proceseve udhëhecëse dhe me proceseve menaxhues. Ka të bëjë me transformimin e procesit e organizatës, e formave organizative të mbrendshme, dhe me thënë, ka të bëjë me ndryshimin ose me transformimin e përmbajtjes së programeve tona, duke dashur që ato t'i përshtatim dhe t'ja u ofrojmë njerëzve, dhe me thënë, sa më afër, edhe një segment tjetër i cili nënkupton një risi, kisha thëmi, për një domosdoshmëri, ajo është procesi i digitalizimit, i cili proces me dojmës duhet futet në punën tonë, me që se ajtë për nëndimon që në shumë aspektet punës tonë të jemi më të sukseshëm, të jemi më të përpërëntarë.
Nëse marim parasysh se kjo organizat funksionon apo jo në bazë vullnetare dhe zakonisht me donacione, nëse nuk gaboj, me rëndësi është veqojme dhe ose të na jepni një sqarim sa në pak më do njerë, sepse duhet jetë apo jo jo qeveritare, duhet jetë jo politike, duhet jetë, dhe me thanë, pa ndo një ndikim të jashtën për të zhvilluar këto aktivitete humanitare, nga se gjithë shka apo jo në bazë vullnetit fillon në kryqin e kuqe, më pas ndoshta edhe më vonë do të shpalosim se sa të punësuar janë, sa vullnetare, kështu me radhë. Gjatë këti seminari, pa tjetër kam të theksoj faktin se theksuat se disi ca kryetar të komunave nuk bashkëpunojnë shumë atë sa ju keni nevojnë, nga se shumë projekte jeni duke i realizuar dhe kanë për qëllim apo jo për t'i ofruar sa më tepër ndihmë qytetarëve aty ku duhet, por ne do kemi edhe ca informacione tjera që kemi grumbulluar dhe ca intervista që i xhiruam bashkë me Valonin, kolegun ton, për ato ata do flasin, por thënë më sakt sa komunat kanë bashkëpunim me kryqin e kuq për t'ju mundësuar realizimin e projekteve. Nuk do ju ngushtoj tani t'ju pyes cilja komunë, jo, po cilja nuk bashkëpunon, atë po. Një është punëtoria, tjetër është kjo, mirë po unë nuk kam problem që atë që e thash atje ta thamë edhe këtu ta përsërisë. Ajo që është ashtu si shtatë ju, mund tjetë, më thënë, që ndronë si një fardore faj, një piese e jona, në varë se sa ne jemi proaktiv në mesit lokale, në më thënë, për ato rrethe ku ne veprojmë, nga në tjere, në varë se edhe kretarët e komunave, ose bashkësit vendore, se sa ato janë të interesun për punën tonë. Ajo është një proces interaktiv i cili duhet zhvillohet edhe më tutje. Dini, do sende që ndrojnë mund atë se shumica ndoshta, më shka thanta sekretarve, po... Përfaqësueshve, po më përfaqësueshve, po... Ndoshta edhe nuk janë të njoftuar edhe nuk e kuptojnë rolin e kryqit të kuq sa duhet. Dhe aty është nevoja që ne t'ju imponohemi dhe t'ju ofrohemi sa më shumë, si e si që të arrim bashkarisht, duke vepruar bashkarisht, të arrim efekte maksimale, dhe më thanë, në teren. Duhet kuptojnë edhe kryetarët e komunave, po edhe ne duhet kuptojmë se shënë kretarët, po sa qërishë se atë punë që ne e bëjmë edhe veprimtaria jonë, ju shkon në favor të plëcimit të do aktiviteteve ose do obligimeve cilet ata i marim gjatë. Ata duhet edhe t'i bëjnë? Ata duhet t'i bëjnë. Kështu që ne e ofrojmë atë, diku, ajo pranohet më shpejt, më letë, më mënyrë më efikase, diku na duhet më shumë komi, po si do që tjetë, ajo është një sfit, cilës duhet ne t'i përgjigjimin të ardhme, duke e rritur transparencën, proaktivitetin tonë, dhe me thënë, duke i sqaru mundësi tonë, si e si që afrohemi dhe me thënë kryetarve të komunave, që të mund të shpizojnë atë potencialat, kapacitet tonë, në cilin ne e posedojme dhe të vëndojme një vizje pozitive. Përmendat për statusin tonë, me thënë, në fillim pyqës që ju e botë, ne jemi organizat apolitike, komplet, jemi një organizat e cila nuk jemi në sistemin shtetëror në kuptimin e mbulesës dhe primtarisë tonë, dhe me thonë, nga institucionet e shtetit në të kuptimin e ministrive, qeverisë dhe kështu me radhë. Mirë po, roli i ynë në shoqëri është roli ndimës i pushtetit edhe lokal për edhe pushtetit qendror. Dhe me thonë, veprimtaria jonë edhe aktivitetet tona shkojnë në drejtim të plotësimit të shprastinave të politikës, dhe me thonë, qofë në nivel nacional apo në nivel lokal, kur thonë, plotësimin e shprastirave, kam parasysh lëmin, dhe me thënë shëndetësin, lëmin sociale dhe kështu me ratë, ne nuk përzihemi në atë çështje kryesisht politike, po thjesht përzihemi në, ose mundohemi të që ndihmojmë bartësve të vendimeve politike në shtetë për sende të cilat nënkuptojnë përmirësimin e jetës të qytetarëve të rëndomët. Më thënë, ka shpesherë sende ose situatët cilat për një moment ose harrohen nga ana e politikës, ose nuk trajtohen ashtë sa duhet. Roli i në përmjet të ashtu quajtërës diplomaci humanitare edhe instrumenteve të cilat ajo i posedon, dhe me thonë, një fardore shprastirat të plotësojmë me veprimtarin tonë direkte, të ku tjetër, dhe me thonë, me instrumentet tonë atash që i kemi në disponim, tja u përkujtojmë atyre të cilat kam përgjësi për gjendje në shëgjëri, dhe me thonë, se do se jende duhet përmirësohen edhe duhet shkojnë drejtimin e duhet. Ato e bëjmë kështu një mënirë shumë transparente, një bashkëpunim të përditshëm, nuk keq kuptohemi në drejtim për kundra zidhe, më thonë, mirë pritemi me atë që e bëjmë, dhe besaj se obligim i yni, por edhe i pushtetit lokal, edhe qendrore, gjitha atyre që në shtetë pretendojnë të dhejqin me dositatat, më thonë, obligimin është bashkëpunojmë, si për të krijuar kushte sa më të mira për jetesë për qytetarët, më thonë, për gjithësi. Shumë qendra keni, por ajo kryesore është apo jo në Shkup, sa qendra funksionojnë, kemi në çdo qytet qendër?
kemi, më thënë, zyra qëndrorë si është në Shkup, në nivel të qytetit të Shkupit, kemi organizatën e cila e mbulon teritorin e qytetit të Shkupit, edhe gjithsejt në kuadrë të kryqit të kushtë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, funksionojnë 32 ose 33 organizata lokale, organizata basë, nga cilat, nga se cila nga ato, dhe më thënë, nga ato zyra mbulohen komunat për rreth, të cilat ne nuk e kemi as mundësin administrative, as potencialin ekonomik, që të mundemi në çdo komun kushtimisht kemi zyrat tona, mirë po tendenca jonë ose ajo që dum të bëjmë është të mbulojmë teritorin, mos ngel asë një pjesë e teritorit pa mbuluar me veprimtarin ose me shërbimet e kryqit të kushtë. E kemi pasi ky aparat... Jeni aty ku duhet, fakt edhe motën e keni të tidhë, njën nga motët që lexova mjaft motët derisa isha dhe me thanë qendrën e juaj. Edhe një çështje dhe pasaj ndalemi për risit, për cilat tani unë nuk po ju pysë, do e ndëgjojmë nga kolegat e juaj. Të punësuar sa i keni dhe kur thoni në bazë vullnetare, vullnetarët, sa janë, sa kanë vullnet vind, punojnë dhe me qka, në fakt, edhe pse duhet t'jenë në bazë vullnetare, po kemi krize ekonomike, edhe një vullnetar për të punuar dhe për të dalë në ndihmë dikujt, a duhet qarkullon, duhet gjatë gjithë ditës të konsumon nëse jo shumë? Më thënë, nëse flasim një drek, apo si funksion, se me të vërtet tani nuk di si funksiononi, tash dikur i pagoni, por shumë me një shumë simbolike, tani më duket edhe atë nuk di, ja, jeni ju. Puna vullnetare nuk kupton vullnetarizëm, dhe më thënë, ajo, vetë ajo se është vullnetare, dhe më thënë, bëhet pa pagese dhe pa kompenzim. Mirë, por në basë regulorëve të mbrendshme, të cilat e regulojnë veprimtarin vullnetare në organizatën tonë, dhe më thënë, parashihet mbulesa shpenzimeve, dikush duhet vjen me autobus deri në kryqin e kushtit, dikush duhet harxhon të blejë një sendiç ose diçka tjetër, domethënë ajo është ajo themelorja e cila kompenzohet. Domethënë kjo pjesë kompenzohet, të kemi qartë. Kompenzim për punën që e bëjnë për kryqin e kushtit, as që kërkon dikush, pas që i parashihet me rregullat e mbrendshme dhe ajo me cilën me kënaqësi unë mund ta shpreh dhe ta them para publikut edhe para juve se mburemi me atë se kemi vullnetar që janë të motivuar kryesisht nga motive altruiste, humaniste, motive solidaritetit edhe kështu me radhë. Se i takon numri të vullnetarëve, për momentin në sistemin tonë të kryqit të kuq kemi diku te 2500 vullnetar, më thënë të regjistruar, të cilët ko pas kohet, më thënë ato nuk nënkupton se gjitha ato për çdo ditë janë në kryqin e kushtit, po nënkupton se ko pas kohet, si mbas nevojave, si mbas programeve cilët janë të afërta për ato, dhe më thënë kryqin aktivitetet tonë afër janë 2500. Ne kemi për shembull afër 18.000 antarë të kryqit të kushtit, cilët paguin antarësi dhe japin kontribut për punën dhe veprimtarinë. Kush krejt mund të jetë antarë dhe është... Se cili që e pranon vizionin dhe misionin e kryqit kushtit. Nëse pajtohet me atë që ne punojmë dhe me atë që e kemi si mision të veprimtarisë tonë, se cili mund të antarësohet edhe mund të jetë kontribut. Antarësimi është krejt modest, diku te 150 dinar për një vit paguat antarësia. Me të vërtet që në ka modest, ajo është shumë minimale, diku ndi tash me këtë shmimet e reja vesh një kafe, mund të 150 dinar me sigurit. Vetëm, ose janë isti me qumshti, një lutëm, se si duke do mërin qumshti, një liter qumshti, ashtë do bëhet qumsh për shumë kohë. I kemi 2500, a 18.000 me thënë antarë, diku ndi, sa i të konë stafit profesional, ajo është paka shumë nuk është i qëndrushëm me qëse shumë kush në mënyrë profesionale angazhon në përmit projekteve. Mi po diku të 150 punëtor kemi gjithsejt në sistemi në kryqit të kusht tjerët. Më thëmë, kemi projekte ku kyqe një vjetë, dy vjetë, disa muje dhe kështu me ratë, dalin, hynë edhe kështu që ajë numër është, kështu si me thënë, është jo i përhershëm, mirë po ajo që nëmë kupton si staff i përhershëm është diku të 150 dhe i kryesisht meret me kryimin e kushteve për pun të vullnetareve. Fuqia kryesore e veprimtarisë tonë, punës tonë janë vullnetarët. Nëse ne nuk i kemi vullnetarët, atëherë nuk jemi. Nuk mund të vetë funksiononi. Një dëshmi ishte edhe kur ishim bashkë, do me thonë, kur i takova edhe gjatë pandemis ishin aktiv, mjaftë vullnetarët e juaj ndihmonin më të moshuarve, bënin një rend, apo jo, kujdesishin se kush po hynë si pas rendit për të vaksinuar edhe kështu me radhë. Mos flasim edhe për katastrofat kur keni pas, do me thonë, kur kem pas nevoj për ju, qda erë kanë qenë aktivistët e juaj ati? Shumë lëvdrata, për shumë raste mund përmendet të heroizmi tyre. Mund të them se kohën e pandemis mund të ishim të vetmit të cilit ne lëvizshin në për rrugët e qyteteve. Edhe gazetarët, edhe mjekët. Si policia, mjekët, gazetarët, mirë po flasë për këtë pjesën tjetër që nuk është organizimi shtetit,
që është punë vullnetarizmit dhe punë ambicies, kështu që vullnetarët tonë me të vërtet pa mës me kursy asgjë, kështu tanë, dhe më tanë ishin në rendin e partë luftës kundër pandemis, e dini, si shtatë e dhe përmendet, ata ishin pranishëm në të punktet e vakcinimit, pikat e vakcinimit ishin shpërndarin ushqim si pas nevojës, po. Kryerën e shërbimeve në kushte shtëpiake të personave të moshuara dhe kështu me radhë, më tanë një heroizëm i papartë, një heroizëm i rrallë, për gjitha të kontributë cilat ata dhe me thonë, neve nuk në kushtumë, kur gjo kushtim vishë nga në materiale, përveç se temi, ne mburemi me ato edhe një falenderim, kështu, unë gjitha herë kur flasë për ato, flasë edhe me emocione pak më te, përse me të vërtet jenë një kategorie veçante, një kategorie posaqme e njerëzive. Nësot në këtë ditën e sotit, kur gjetojmë ne këtë kodë, me thonë shumë problem do është edhe shumë rand të motivoni dikant të punon diçka pa pages. Zakonisht njerëzit kur... Edhe me pagat cilat janë të urta kryesisht nuk po vinë atë që lekët punon. Urdhoni që ka duhet unë e kontribuat të rrë. Tham që në fidim të emisionit se patet edhe risi për transformimin e kryqit koqës e strategjinu, pram do të qëndrojnë atë e se mi mësuar disi vetëm strategji të mi, na shfalosët pak aktivitetet, qëlimin, që në fidim tham se nuk jeni vetëm për shpërndarjen apo jo të pakove sociale, ose thënë më sakt për një kategorit të caktuar, por jeni aty ku duhet, ma gje në motët e ju a jeni, sepse gjdo sekund është i rëndësishëm. Letë ndjekim një intervist me kolegët e juaj, më saktë fillimisht me Ivonën, psikologën e cila na priti mirë, derisa ishim dhe bashkë me kolegën e saj, qarkulluam edhe ne në ca qendrat kryqit të kuq, shofim se qëfar Ivona fillimisht do thotë për risin, ose thënë më saktë për pullën emergjence, e cila ka të bëjë më tepër për rastet sociale, por në aspektin shëndetësor, pra qëndroni me emisionin Provita, sërish kthehemi në studio. Tani shikues të nderuarve, të t'ju informoj se jemi këtu në zyrat për kujdes të kryqit kuq, më saktë tani, si që përvarini, këtu kemi një aparat, më saktë pulla emergjente, por unë nuk guxoj të shtypi këtë, dhe se për çfarë krejt bëhet fjalë, për çfarë aparati bëhet fjalë, se cili është ky projekt në kuadër të kryqit të kuq, i cili shumë shpejt do të filloj edhe të zbaktohet në praktik, do në mësëm psikologja, që është përgjegjese për sustën emergjente. Ivona? Dobar den. Благодарим денес кај што одбивте време нели, да ви го објасниме, да го доближиме на вас и на нашите граѓани. Овој нов проект на Црвениот крст. Всушност се работи за проектот Итно Купче. Пула Емерџенте është një shërbim i ri i kryqit të kuq të qytetit të Shkupit. Shërbim ky që qytetarëve u mundson të kenë një jetë më të sigurt 24/7. Me këtë projekt janë përfshirë 120 shfrytëzues, persona mbi 65 vjeç që jetojnë në Shkup dhe të cilët gjithashtu jetojnë vetë dhe janë shfrytëzues të shërbimeve ekzistuese në kryqin e kuq. Shërbimi pulla emergjence i përfshin këto shërbime. 24/7 për krahje ose mbështetje në çdo kohë kur kanë nevojë urgjente. Personat e stërvitur dhe ekipet u ofrojnë edhe ndihmë të parë, por edhe ndihmë psikologjike. Aparatin e mirëmbajnë ekipet e kryqit të kuq. I sigurojnë transport personave që ka nevojë për të vizituar institucionet shëndetësore. Shfrytëzuesi pajisjes ose i këti alarm aparati ka për obligim vetëm të shtyp pullën ose butonin e kuq dhe ekipet tona me njerë e kontaktojnë. I marin të dhënat dhe varësisht nga nevoja apo urgjenca, ekipet tona e vizitojnë apo u dalin në ndim. Shfrytëzuesit e këti alarm aparati shpeshherë paraqiten thjesht edhe kur ka nevoj vetëm për të biseduar apo për të marrë ndonjë këshill nga psikologët tanë. Transportin ton mund të shfrytëzojnë vetëm personat mbi 65 vjeç dhe ata me nevoja të veçanta. Kjo qendër është e pajisur me dy vetura. Të gjithë ata që duan të marrin këtë shërbim, paraprakisht duhet të paraqiten në telefonin 15330.
të shëndit e Laura, punë e mbarë, nuk do jo ma shumë ko. Këtu po shohë ca moto gjithkund për se cilin, aty ku duhet, unë po ju shohë këtu se jeni këtu kujdestare, mund them, për telefonatat që po i merni. Si po kalon dita sot? Po, detyra ime është i pranoj thirjet, telefoni cingron shumë shpesh, jemi të gatshëm që ndihmojmë personave të cilët kanë nevojë për neve. Bëjmë transporte prej vendeve, prej vendbanimeve të tyre, të personave të më të vjetër, se 65 vjet, që jetojnë vetë në shtëpi. Gjithashtu ka edhe thirrje emergjente. Ne me njëherë përgatisim ekipin, i cili me njëherë shkon në teren, kështu që jemi të gatshëm dhe punojmë 24/7, po, punojmë me ndrime, non stop jemi këtu që t'ju ndihmojmë atyre të cilëve ju nevojitemi. Unë personalisht jam shumë e lumtur që punoj në kryqin e kuqit, duhet ta them atë, e punoj me shumë dashuri, po gjithashtu edhe gjithë timi i cili këtu jemi të gatshëm që ndihmojmë edhe bëjmë një punë humane. Në teren gjithashtu shkojmë edhe pse jam këtu për të pranuar thirrjet, do të thënë në çdo kohë jemi të gjithë të gatshëm të shkojmë dhe të ndihmojmë atje ku duhet. A patë thirrje sot shumë? Po, kishim sot thirrje, kishim për transport, ata kanë takime në spital, i marrim prej shtëpisë, i dërgojmë atje. Timi ose ekipi jonë është i trenuar, gjithë jam profesionist, dhe kështu punën e kemi shumë interesant, por gjëja më kryesore për neve është të ndihmojmë atje ku duhet, të jemi aty në kohë, dhe edhe ajo ana psikologjike, trim me njerëzit e moshuar të cilët janë vetë në shtëpi, kur na shohin ato janë shumë të lumtur, me buzqeshje, kështu që është një punë shumë humane dhe me të vërtet jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij timit këtu në kryqin e kuq në pullën emergjente. Jafra, do që të shikues të nderuar këto dy intervista nga cilat ne shkurtimisht të mësuam se çfarë në fakt është pulla emergjence, por detajet nga ju, zotë Saiti, ata na e dhanë, na e përshkuan, dhe me thënë, se për çfarë qëllimi është ky projekt. Ky është projekt, pilot projekt, mund të themi, apo jo lirisht, nga se tashmë veç duhet fillon të realizohet, për vetëm për 120 persona, dhe nëse marim përësysh përvojën e vendeve evropiane, nga cilat edhe disa i di mjaft mirë se i kam vizituar dhe kam edhe familjar cilat kanë në sustën emergjenci janë të moshuar, tek ne është pilot projekt, edhe atë ju e bëni kryqi kuq, nuk e bën komuna. Çfar janë tjera të detaje dhe çfar dështonin këtë kontekst? Vajzat shumë sende, shumë gjana thanë, unë ndoshta pak dështoj diçka që supërment atje. Ato në fakt në shqaruan gjithçka, po jo rastisht neve ju kemi në studio, pra ndaj më falendroj edhe Ivonën edhe gjithat ata tjertë kolegët. Jam krenar për ato se me të vërtet janë punëtore shumë të mira, edhe Ivonë edhe Laura. Dhe me thënë ato përmendën shumë sende se si funksionon kjo servis, dhe me thënë në ato patëm fjallë për dy servise faktikisht. Njën është pulla emergjenti, tjetër është transporti veçantë të cilët janë në një vend të koncentruara. Është pilot, po është, kështë ato më shumë se është fillim i një ideje ma fatë gjate, dhe me thënë, përsa është me numër të kofizu, mund të temi se është pilot. Ky servis, tash për tash është i organizumë në qytetin e Shkupit, me thënë, vetëm në Shkup për qytetarët e Shkupit. Sa për fillimi kemi 120 përdorues ose shfrytëzues të shërbimit tonë. Kjo është diçka që në Europë ndoshta ka ndodhur shumë herë. Është shumë e rëndomt, mirëpo unë shpresoj se për 2-3 vite do të jetë në Maqedoni shumë e rëndomt, se intenca ose vullneti ynë është dëshira jonë është që ky shërbim të zgjerohet edhe në për qytete tjera më të mëdha të Maqedonisë, po të arrinë edhe në çdo shteti, pse jo. Projekti është i përkrahur nga kryqi kuq austriak, zviceran, nga Agjencia për Zhvillim e Austrisë edhe nga Bashkimi Evropian. Një vjet e gjysëm veç është
projektin e implementimit sipër. Faza implementuese do të zgjatë deri në fund të vitit të ardhshëm, dhe më thënë 2023. Mirë po, ideja jonë që është që datë këtyre 3 viteve, derisa implementohet projektit, të sigurohet që ndryshmëria vetë projektit. E në kupton se derisa kemi përkrahje të donatorëve tonë, dhe më thënë duhet të shfrytëzojmë këtë kohë për të kriju mundësi, kushte, si e si që kjo ide të vazhdojnë edhe më tutje të zhvillohet. Nuk do menë se më tutje me sigurit do të kyqen edhe institucionet e shtetit, që të sigurohet në një farë mënyre, kësha thamë, është edhe pagesa, edhe mbulesa e harxhimeve, gjendet një model me cilin do të mbulojmë harxhimet, ose do të sigurojmë qëndrueshmërinë e projektit. Është me vërtet një shërbim i cili, në fillim bisedës, thashë se roli jo mes tjerave është edhe plotësimi i shprastirave në sistem. Kjo është një plotësim i asaj natyre. Besoj se e këtë kjo punë që ne e bëjmë, do të gjenë në mirëkuptim të pjesa, më thonë, të qeveria, të ministritë e ndryshme. Tash projektin e kanë gatshëm, idenë e kanë gatshëm, vetëm duhet të investojnë dhe të zbatojnë, apo jo? Këtë projekt ministria e politikës e punës sociale veç merë pjesë në një pjesë, të qemi këshu korekt për shkak të bisedës që e zhvillojmë, mirë po, projekti është i formum komplet, dhe me thonë, ideja është e sankcionume. Tash më përvoj do keni dhe keni... Përvoj do kemi, kuadrë ngellet vetëm të realizuat. Tash ngellet vetëm të realizuat. Edhe një qështje, derisa kemi tek kjo risiose, tek pula emergjence, vetëm persona që jetojnë vetë, ashtu është, apo që të mosë shkaktojmë do një huti dhe pasaj dvind të kërkojnë gjitha ata më të moshuarit, edhe për transportin, pasaj gjitha ashtu është vetëm për persona që jetojnë vesh, nëse nuk ka boj. Sa për fillim, dhe me thëmë projektin në nënkupta një kusht një ashtë të tjetë, personit të tjetë mbi 65 vjetë, edhe kushti nëmër 2 të tjetë i vetëm, mi po përveç se mund të kjetë ma shumë njëras për 65 vjetë, është kjo që është se si janë zgjetë ato 100 ose 120, a vetëm ato janë 65 vjetë në shkupi, jo me siguri, më thënë ka kriteret posaqme. A duhet 65 dhe tjetojnë vetë, apo kushti... Edhe tjetojnë vetë, mos të kjetë kusht për kujdesit, paratë. Mirë po ka dhe kriteret tjera cilët janë të definuar në bashkëpunime Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale. Si zgjodhë komplet dhe me thënë du një intervistimi se cilit nga to, ta shme siguri ka dhe ma shumë sa të 120, mi po përfyllim projekti ashkejon, mi po si të që i tjetë ato e njërës cilet absolutikisht i plotësojnë kushtet cilet i kërkom projekti. Se e takon transportit të veçante, ashtë të qëtë, ose transport sanitar. Edhe ish projekt në veti, po. Edhe ish projekt në veti. Edhe kjo vlen për moshë. Edhe ajo vlenë për moshën, mbi 65 vjetë, me persona me nevojët të posaqme, parimisht. Mirë po, atë shërbim, se i takon transportit të veçantë, mund të shfrytëzojnë edhe tjerë qytetarë. Dallimi është se për personat në 65 vjetë, edhe personat në nevojët e posaqme, çmimet janë të subvencionuara. Është shumë rëndësishme ceket, se vini, zakonisht kur flitet për kryqin e kuq, njerëzit ose qytetarët në gjithë shka falas. Gjithë shka që punon nëse jep kryqi kuq, jep falas. Në thënë, nuk mund t'jep. Ja përse insistoja t'jeni drejt për drejt për këto detaje, do me thënë. Nuk mund t'jep me rëndimën humanitare që t'ja japim njerëzve, ja u japim, ne falas, aty një ta kanë falas, me po dikush e siguron atë ndim humanitare. Sa i takon shërbimeve të këti loj, dhe me thënë, ajo nuk është ndim humanitare, është as një asistencë me kushte pak më ndryshe se ato që janë temi të tregut, ose diçka që është në një çmim më ndryshe, dhe me thënë, e gjithë veprimtaria jonë, sa i takon këtyre serviseve, ka të bënë edhe realizohet në bas të konceptit të një ndërmarje, dhe me thënë, sociale. Nuk flitet për fitim, po thjesht flitet për çmim i cili imulon harxhimet temelore. Pacienti, apo ai që u thret, a e paguan, apo... A e që në thret e paguan. Po nëse është... Ta, bëjmë këtë dadhim, ju lutëm, se është jemi drejt për drejt, është emision, dhe me thonë që e ndjekit... Nëse është çmimi është i subvencionuar. A e nën kupton se nëse jeni në moshës mbi 65 vjeçare, nëse keni shembull kushtimisht 100 dinar, të flas tash me numra, dhe me thonë, subvencioni nën kupton se ju paguani 80-20% të çmimit e paguan kryqi kuq. Mirë po, për persona që nuk i takojnë asaj kategorie, të cilët hynë në kategorin e personave, të cilët çmimit janë subvencionuara, e paguin çmimin e plotë. Çka nuk kupton çmimi i plotë? Çmimi i plotë është ndoshta më lirë sa me taksi që shkonin mjekë.
kushtimisht. Ajo më varet nga zona si ku jetoni, dhe më thënë Shkupi është ndonë në zona, e pare, e dyta, e treta, sa jeni më largë, ashtë më shumë duhet pagoni, me që se argjimet që në më të dhaje. Kuptime, këto detaje, pas ta i mësë që cingron telefoni, kote dhe ja në emision të atë se... Varet se shparloj transporti i kërkoni, dhe më thënë edhe ajo ka të bënë se të kanë, dhe më thënë shmimit, edhe ka të bënë edhe ajo se ju duhet dikush që për krau, që të vjen me ju, ose ju thjesht që duhet vetëm transporti veçantë, dhe më thënë vjen vozici me makinën dhe që shonë dikund, ose duhet për shkak gjendjes që e kini shëndetësore, të kjetë edhe dikush plus që të mund të edhe një gjeje lutem, dalon nga ndihma e shpesh. Ne nuk leta, jemi jo, prandaj leta sharojmë këtë gjë. Nuk jemi, prandaj themi transporti veçantë sanitare. Nuk jemi dallon nga ndihma shpejt, po megjithatë i keni ekipet e trajnuara për edhe për raste, domethënë deri në një nivel. Deri në nivel që të mos kemi këto uti pastaj. Ne sot jemi të qartë, domethënë diçka nuk kupton këtë transport, nëse domethënë keni kodi, ne keni kamën e thyme, edhe keni gips kushtimisht mbani dhe tash ju duhet shkoni deri në spital dikush t'ja ndron gipsin ose diçka tjetër. Domethënë ne jemi këtu t'ja japim atë shërbim. Ai nuk është për ndihmën e shpejtë, meqense ndihma e shpejtë dihet se çka punon. Mirë, po jemi për këtë sende siç i përmendëm me një shembull, për krahin mbështetje se ka dikush. Me një çmim simbolik i bie, po ashtu po thoni. Me cilin nuk kupton mbulimin e harxhimeve themelore. Shkojmë me intervista tjera. Unë nuk do sqaroj shumë se çfarë krejt incizuam, nga se të mos përsëritemi, Lus Regjin, që letë në mundëson të i dëgjojmë edhe intervistat e tjera dhe sërish këthejmë në studio për të plëcuar ju atë që nuk e thanë kolegët e juaj. Jam e punësuar në kryqin e kuqit të Republikës e Macedonisë veç më 8 muaj. Tani jemi në qendrën edukative për trajnime të kryqit të kuqit të Republikës e Macedonisë, në të cilën vend kemi 4 programe të verifikuara, të cilët janë... Cilat janë ato programe mira dhe për çfarë krejt qytetarët mund të vinë dhe drejtohen? Ato programe do të janë kujdesi për personat e moshuar dhe personat me aftësi të kufizuara, asistenca personale për personat me aftësi të kufizuara, asistenca për personat me sëmundjen e Alzheimerit, gjithashtu dhe kujdestar për personat me nevoja paliative. Atëherë, a mundesh me përshku një ditë, çfarë bëhet në këtë qendër, ose çfarë bën Emira bashkë me kolegët e kolegët tjerë në këtë qendër? Realisht në këtë qendër kemi shumë shpesh trajnime, në të cilën trajnohen shumë njerëz që kanë qenë pa punë, do të thotë një kohë shumë të gjatë pa punë, ju japim përparësitë me personave, ku ato trajnohen me programat e verifikuara. Deri me tani janë trajnuar gjithse 150 persona për asistencë personale, ku dhe 168 persona të cilët e japin si shërbim kujdesin dhe të moshuarve dhe personave me aftësi të kufizuara. Diçka tjetër që mendon se është më e rëndësishme derisa jemi këtu, edhe të na informoni për punën, për rëndësinë, apo të më saktë eventualisht të një porosi sa i përket kësaj qendre dhe si është punosh në këtë drejtim. Çfarë është ajo që ndin? Do të thotë është një ndjenjë shumë e mirë të punosh në këtë qendër sepse me të vërtetë shesi trajnon njerëzit për një ardhmëri shumë më të mirë. Deshta të cek që ne jemi në bashkëpunim edhe me Ministrinë për punë sociale dhe kemi shërbime ndaj përdoruesve të cilët mund të marrin nga ky shërbim, mund të ofrohen. Është një knatësi ime veçantë, në këtë emision promovoj edhe një psikolog të ri, të cilin edhe unë të besoj edhe e pakur e takoj. Kam deri të njoftojmë dhe të ju njoftoj edhe juve shikues të nderuar me psikologun Muhamet Veli. Muhamet, faleminderit që ndalë e kohë, ishte pak vështirë t'ju bindi se ishit angazhuar këtu, që t'i jepni këtë intervistë kësaj dalle të shkurtë. Jeni angazhuar në këtë qendër në kuadër të kryqit të kuqit. Çfarë do të thoshte kjo, ose kjo angazhim për ju në këtë qendër, e më pas edhe synimet dhe qëllimet e kësaj qendre? Faleminderit dhe juve që më dhatë mundësinë, do të thotë qendra do të hapet oficialisht të ku në muajin e ardhshëm. Për datën gjithse si duhet të informojmë për mes rrjeteve sociale, qendra kryesisht do të merret me parandalimin e pasojave që ndodhen pas krizave ose katastrofave të mëdha.
Si që dini njerëzit pas, themi kur ka raste që janë katastrofa natyrore ose raste të tjera... Avarit e ndryshme. Pa, avarit. Edhe pandemijin e kishim, apo jo, edhe ajo ishte një... Pandemija është diçka afatgjate që me përshet kishte pasoja në bishënditin me ndurët njerëzve. Po kryqë i kuqe punon kryesisht parandalimi, kështu që qëllimi jonë është të hapëm i qendër e cilat dhe të fokusohet kryesisht në parandalimin e pasojave që vim pas këtyre rasteve. Thot, do ketë ekipe të trajnuarat e cilat mund të veprojnë në teren, do të ketë material në rrjetet sociale që mund të lexohet, do të ketë material interaktiv në web faqen tonë, ku njerëzit lirisht mund të informohen. Përveç asaj, qendra synon që përveç prodhimit të materialeve të organizojë edhe të themi evenimente, ahengje të ndryshme përmes të cilave do të promovohet shëndetin mendor. Po gjithashtu do të merret edhe me destigmatizimin për shëndetin mendor. Siç e dini jo vetëm në kontekst global, shëndeti mendor është diçka që tash ka filluar të folet më intensivisht edhe më aktivisht. Je përmendët koronën, korona është një arsye pse tash edhe hapet kjo qendër. Të themi është një arsye, është një të themi një iniciativë që ndërmerret dhe e nxit pikërisht ata pasojat që vijnë pas Covidit. Kështu që te kjo qendër do të punohet për promovim, do të punohet me vullnetarët e këtij kushti, të cilët punojnë aktivisht në teren, edhe ata kanë nevojë për mbështetje, do të punohet me institucione të ndryshme. Ne vetëm se kemi eksperiencë në punë me institucione, kryesisht me zjarr fiksa të cilave kemi dhënë mbështetje, kemi eksperiencë me operatorët në numrin 112 për emergjenca, të cilët po ashtu duhet mbështetje. Domethënë qëllimi jonë është të punojmë me popullatën, me institucionet edhe me vullnetarët në kuadër të shëndetit mendor. Me që jeni psikolog, një e këshirë profesionale për gjitha ta që ndoshta duan të bëjnë diçka, kanë kohë, nuk presin parat, paguen, dhe me thamë për një aktivitet, sepse për të angazhuar në kryqin e kuqë, zakonisht duhet t'jesh që pakon fillim vullnetare, por më pas nuk disi si sak të funksionon kjo. Shfar është ajo ndjenjë kur dikush dikend e ndihmon bazë vullnetare? Po, fillimisht do të them se i kuptoj njerëz, shkak se jetojmë në kushtet e cilat në poshtë nuk janë ideale, siç do t'i kishim dashur të kemi, dhe njerëzit zakonisht e kanë motivin ekonomik për të përsende. Mirëpo e rëndësishme është të ketë domethënie puna që e bëjmë. Zakonisht shumica e njerëzve punojnë në punë që nuk ka shumë domethënie, po e bëjnë vetëm shkak parave. Kjo që nëse kanë nevojë për diçka që është më domethënse, që kontribon për përmirësimin e shoqërisë, që ty të jep mundësinë të jesh pak njerëj më i mirë, dhe të zhvillosh profesionalisht, atëherë gjithsesi mund të shohin çfarë mundësish do të ofrojmë ne te qendra e re për psikologë edhe për njerëz që janë, të them, jo të profesion. Si dihet një person pastaj, pasi që bën një vepër të mirë ose është aktiv thamësa duke ndihmuar çoft më të moshuarve, çoft pas një ose të kyçet në ndihmë gjatë një havarie, gjatë ndonjë katastrofe natyrore ose të mosat, ja ne derisa kemi ndjekur apo jo zhvillimet dhe problemet gjatë pandemisë, ne pam edhe mjaft aktivistë të kryqit të kuq derisa ndihmonin të moshuarve të vaksinohen apo thënë saktë, thjesht sidheshin andaj vlarit. Ne kishim vullnetar përgjatë pandemisë, të cilët punonin në linjat telefonike, i hapin kryesisht për popullatën që ishte popullatën të themi të moshës së shtyrë, të cilët kryesisht ishin si target i koronës, të themi, ata ishin më të u izoluan, nuk ishin kontakte me familjen, dhe vullnetarët të themi e shpërndanin eksperiencën e tyre, por nuk besoj që ka njëri që nuk ka ndihmuar ndonjëherë dhe nuk ka bërë diçka falas dhe pa ndonjë fitim. Ata vetë din se çfarë do të thotë. Që nuk besoj se ka. Ajo si psikolog çfarë do të thotë? Si dihet një person pasi të bën një punë të mirë? Po, gjithsesi është ndjen shumë e mirë. Gjithsesi është ndjen shumë e mirë dhe motivon të bësh ende. Kështu që përmes kujt kuq jepet mundësia, tash do të jepet mundësia edhe për njerëz profesional, të cilët nuk shembull përveç aktiviteteve që i kemi tradicionale, siç është kemi mbrojtje dhe sigurinë mal, kemi distributim të pakove, kemi durimin e gjakut, tash do të ofrojnë edhe mundësi për njerëz të jenë vullnetar në mënyrë profesionale, shembull për grafik dizajnera, shembull për psikolog, shembull për sociolog, shembull për njerëz të cilët duan ta shfrytëzojnë kapacitetet e kyçit të kuq për ndonjë hulumtim shkencor, të themi. Tash do të fillojnë të ofrojnë këtë mundësi për njerëz që duan diçka më interesante, të themi, më jashtë tradicionales. Ja, të rinë thanë, mjaft shumë, mësuam shumë qka, por ndë një detaj tjetër ose ndë një informacion shtesë, në më dhënë do kemi tash edhe qendrën apo jo për krahje psikosociale, sidomos për personat më të moshuar, por ju jeni këtu për të na jetën detaj si do funksionon, na treguan kolegët, por edhe ja edhe mendimin e juaj si vendosot ose thënë më sakt, qka mund presim konkretisht?
Tash para se mbure me ato dy parafolsit edhe këto dy ishin edhe Muhameti edhe Emira shumë të mirë, domethënë shumë gjana thanë që ndoshta do sendi din shumë më mirë son ti po nën edhe me vërtet shumë sendon e mësoj nga ato edhe pse janë matri edhe pse janë këto. Ata janë në teren zakonisht. Ata janë në teren edhe duhet të ndigjohen edhe të mësohet edhe një herë për ato. Tash mos vjen se ne në kryshin e Kuçit kemi kushe disa qendra ose ne funksionojmë me qendra. Ne vizituam 4. Po kemi edhe do tjera, po me si vëri ashkeni pas mundësi, po. Më thënë, kjo, ku këtu, ku mbaroj Muhameti, edhe pra që më pyte, dhe më thënë, aje që tash diteve në vijim, dhe më thënë, vijem, me 19.8 orë, do të bëjmë promovimin e qendrës, tash e quajtur qendër për shëndetin mendor, me akcent kryesisht për me veprimtarinë e dhënieve të shërbimeve të psikosociale, më thënë, ndihmës psikosociale. Ajo, si e keni para partë realizohet ky projekt, ose kjo ndimë, si mund të marrin ata që janë të interesuar, të vinë deri te kjo? Vet projekti, vet ideja, vet qendra do të punon në katër komponenta, dhe më të njëra është aktivitetet janë të dizajnuara, të drejtuara rreth asaj që në kupton përkrahje e vullnetarëve edhe të punësuarve tonë, se ato në punën në përdiqme, dhe më të njëto kush has në pengesat asaj natyre, edhe dhe më të ne, për herë të parë në mënyrë kështu të organizuar, i qasemi ati problemit cilin në kuptan për krahja dhe mështetje të punësuarve tonë. Komponente e dytë e cilat do të trajtohet në qendër është ndëdhënja e ndihmës ose bashkëpunimi me institucionet e shtetit, si që janë për shembull, kësha thonë ministrit, policia, punë të ndërëndshme, armata, dhe kështë institucionet tjera cilat gjithashtë të puna e tyre kërkon një mështetje të asaj natyre. Shumë e rëndësishme se për herë të parë do të thonë edhe meqenëse kemi bën në mënyrë kështu parciale do të qasemi problemit të trajtimit të pasojave të cilat e lanë katastrofat natyrore të mëdha në shëndetin mendor të njerëzve, domethënë një trajtim kështu. Do kanë mundësi ata të interesuarit vinë, ndëgjojnë ligjërata individualisht në mënyrë kolektive si do funksionon. Domethënë do të ketë ata din ata që ndoshta do ju do të bëjmë të ditur diteve në vijim, pa të unë që e di qka ato pregaditën dhe me thëmë unë në kupton atë qasje të drejt për drejt. Shqipi, do të mundohemi që shërbime ti adaptojmë ose që ofrejmë njërzive në mënyrën matë përstashme për ato. Nuk është e thënë se për shdo konsultim ose shërbim të qendrës, shdo kush do të vjen atje. Duhet mund të merat në përmjet telefonit, në përmjet të mësimeve të cilët do të je në vefaqe tona dhe me thënë dikush do të ketë mundësi për në shtëpi, nëse ka nevoj për një konsultim në një natyre, të ullet para kompjuterit edhe të ban konsultimin thjesht, të ndjek një leksion ose kodione. Me thënë, do të mundohemi që gjithë ata të apëm ashtu që të mërinë në mënyrë më të shpejtë dhe më efikase të njërësit. Gjdo kush ka nevoj të vjenë në kryqin e Kuçit, gjdo kush ka kohë, por gjdo kush mund të ketë nevoj për të marë shërbimet të organizatës tonë, edhe ato të mundësojmë që në më shumë mënyra të mund të aja të bëhet për njërësit. Dhe më thënë një farë, kështëtën se kjo është një qendër e pare kësaj natyre në shtetin tonë, unë jemi vindë në sanë shashton, tash ne kemi spitali, kemi institucione shtetërore, mirë po qasja e tyre nuk është në atë kuptimin e dhënjes të mbështetjes psikosociale, po është kryesisht mbështetje psikologjike. Alomjeka, jo është diçka tjetër. Diçka tjetër, është kryesisht. Shërbimi kësaj natyre është, mendoj se është i parë, edhe jemi bindu se nga 19 nëntori dhe të jemi edhe me një rësit, pra nishëm në shkëtën tonë. A do jemi të tuar? Në sigurit do të jemi të tuar, do të jetë promovimi dhe të bëhet kështu është një mënyrë transparente, do të kemi edhe misafirë të tuar, ju, si do që tjetë medjat janë, pa të one nuk mundemi të tabajma. Shë që besoj se kjo është edhe një hap i rëndësishëm, edhe një orvalqë ose tentim dalim nga koncepti që ju e përmedhën fillim se kry që kush të ndanë paku ushqimi, paku higjenike dhe batanije. Dhe me thënë, ne motivesh nuk e bëjmë atë punë, mirë po duhet ko që njërzit të mësojnë dhe këtë pjesë, nështë ka nevoj për një farë mënyre të promovimit, kështë thënë, jo më agresiv, po më transparent nga në ju, po me punë interaktive bashkarish me ju, me qytetarët, me ishin qëllimirë se apo jo. Edhe një çështje tjetër, në cilat raste për shembull një grua, një nënë jonja, një gjyshe mund të afton në një aktivist të Kryqit Kuq, është pa tjetër tjetë antare? Jo. E po për tjesht qoftë për ta vizituar, qoftë për diçka tjetër, ose thënë më sakt, e dini se kone fundit disi po i anashkallojmë, ju me qëllim, nuk po mbrim, dhe me thënë gjdo herën, ka eventualisht kështu në një rast kur aktivistët e juaj thjesht në gjithdo lagje mund të shkojnë për shemull njerën në vit, vizitojnë ca më të moshuar, bëjmë biset, thjesht,
që ti vizitoj një ujt apin. Absolutisht. Keni një ide të tillë apo jo? Ne ekzistojmë për qytetarët, ne nuk bëjmë dallim se kush janë, ka janë edhe nga vinë, nuk kush e thon se duhet të jeni antar, vullnetar i kryqit të kushteve, ta merrni shërbimin e kryqit të kushteve, çdo qytetar i cili drejtohet organizatës, ne jemi të obliguar moralisht që dalim krajtë, që përgjigjemi njerëzve të kërkesave të atyre mbas mundësive që na i posedojnë. Ne nuk jemi me aftësi edhe mundësi të pakufizuara, do të thonë nuk mund të zgjedhim situatat në shoqëri, mirëpo mundemi të përmirësojmë sadopak, do të thonë me kontributin që ne mund të japim. Dini, unë jam pak më gjatë kohë në kryshin e kush edhe shpeshherë Një dekadë e gjysmë. Një dekadë e gjysmë, themi tash ajo është ngandonjëherë mirë, më shumë është keq, mirë, po desha diçka të them që është çdo herë bëhet si pyetje, domethënë publik ose në opinion. Mund shpesh edhe më pyesin edhe gazetarët, në kryqin e kuq, si qëndroni me digjusinë, a keni kështu ose ashtu? Deviza ime ose ajo me cilën unë udhëhiqem punën e organizatës tonë është që ne të krijojmë kushte edhe mundësi që njerëzit të cilët neve na drejtohen, ti kuptoni edhe ti mund të ndihmoni, po, edhe ajo është qëllimi. A ne të krijojmë kapacitete të mbrendshme të mundemi ti kuptojmë njerëzit pa dallim se çfarë gjuhën neve në drejtohen. Dhe ti kohë sonë po mundohemi e bëni apo jo këtë? Po e bëjmë, unë sa e di e bëjmë nuk e di sigurisht. Nëse ne tash unë s'mund të ankohem se unë edhe emisioni e realizova pothuajse. Me siguri pa atë atje ajo që nuk kupton se si ku e di unë, si dokumente, si ambiente veprimtarisë tonë tash nuk thon se e kemi arrit maksimumin, po ai më së thonë tash se jemi një ndër organizatat të cilët me ambicie jemi, të me thonë, në nivel pak më të lartë të arriturave, por ka vend edhe për shumë më shumë të bëhet, e gjitha ajo është lidhur edhe me para, është lidhur me mundësi, mirë po, ekziston vullneti, ekziston ambicia, edhe besoj se të gjithë ne që jemi aty, pa dallim se kujt i përkasim dhe si i përkasimi, jemi të kemi një motiv si organizatën ta bëjmë me të vërtetë organizatë e cila ju përket, ju takon krejtëve dhe punon edhe vepron për krejtë. Shkojmë me intervistën tjetër, nga se ne këtu nuk po e vërejs pak, u minutat për shof se po ikin shpejt, besoj se do kemi edhe pas intervistët sa minutat të përmbydhim këtë emision. Regji, me intervistën e radhës, të lutem. Dhe tani shikues të ndëruar, juftoj që të ndiqni një intervistën e shkurt me Amar Sulejmanin, i cili është këtu një nga vullnetarët apo përgjegjësit edhe bashkëpunëtorët e kësaj organizate këtu në qendrën për ndihmën e parë. Fillimisht, si do i kishe përshkruar punën tuaj, jeni vullnetar, si funksiononi edhe krejt çfarë bëni në këtë qendër dhe ku është roli i qendrës përveç asaj se të gjithë ata kandidatë që duhet, domethënë të marrin dhe të pajisen me leje të vozicit, duhet kalojnë provimin tek kjo qendra? Tek kjo qendra për ndihmën e parë. Po fillimisht unë kam filluar si vullnetar, të jam në kryqin e kuq, po pastaj edhe tash dy vitet e fundit jam edhe si punësuar në qendrën për ndihmën e parë. Zakonisht tek ne vin kandidatët që janë për vozitës, për punë organizative dhe mjete lëndruese. Domethënë po shumicën e kohës kemi që janë kandidat që vinë për ndihmën e parë për vozitës. Dhe zakonisht kur vjen kandidatët, ne i marrim informacione që na duhen dhëna për përgatit certifikatën dhe i tregojmë informatet të rëndësishme, dhe me thonë se qka duhet, është dorat saku që është për ndihmën e parë dhe kemi pytje përgjigje në internet që të mund të kënë të vedisohen para se dhe hinë në provim për ndihmën e parë. Provimi për ndihmën e parë, për pajisje me lejen e vozitjes ose diçka tjetër. A eventualisht organizoni të njëjtat ligjërata edhe për nxënës të ndryshëm në seminare, në shkollat të mesme, nëse nuk gaboj, po, apo jo? Po, si e do i kishit përshkruar, këtëse me gjithat është në një farë punë shumë e rëndësishme dhe sidomos në ngritjen e vetdijes? Në me thonë shumë e rëndësishme, për arsye se mund nuk është vetëm se mund përdoret të vozitësit, po është një gjë elementare që mund të përdorin edhe të në për shtëpi, në për shkolla, gjykur. E tash kemi fillu me një kampanjë që do me thonë fillon edhe në për shkollat e mesme dhe shkolla fillore të i mësojmë nxënësit. Është një ndjenjë shumë e mirë, do me thonë, kur shef që nxënësit ose edhe shkollës mesme që në më të mëdhej, do me thonë që i kanë interes që të mësojnë ndihmën e parë. Ka interes apo jo? Ka, do me thonë, është interesant, ka, do me thonë, kam fillu të vedisohen, në zënësit që është, do me thonë, është primare të dish gjerat elementare për ndihmën e parë, deri sa vjen ndihma për ndihmës shpejtë.
Diçka tjetër që do kishe veçuar në këtë kontekst, në këtë qendër, krejt çfarë tjetër bëhet, apo thjesht bëhen vetëm këto stërvitje, edukime për si të gjindemi në rast nevoje dhe si të japim ndihmën e parë? Për momentin jemi vetëm thjesht, do të them për ndihmën e parë, për vizitat ose siç e ka merë për punë organizuese dhe mjetë lëndruese, do të them për atë jemi të fokusuar për momentin, po si thash kemi bërë trajnime për edukator që do të marrin pjesë në shkollat e mesme dhe fillore për ndihmën e parë. A marrë një porosi deri tek më të rinjt sa i përket punës vullnetare në kryqin e Kuq? Se sigurisht edhe ju keni fillu ashtu? Po, sigurisht, do me thonë, është një emocion interesant, do me thonë, ka shumë aktivitete, dhe shpresoj gjithë të rinë, do me thonë, të kyqin, vullnetarisht tjenë në pjesën e kryqit kush, do me thonë, se ka aktivitete të ndryshme, seminarit të ndryshme, do me thonë, pun, seminarit punuese se ka, do me thonë, shumë loj aktivitete tjera. Ja, fja, kjo ishte intervista e fundit që e realizuam atje në qendrat e kryqit Kuq dhe me qenë se i minutat sinqerisht ikën shumë shpejt, s'paku mua ashtu, më duket të morëm shumë informacione për risit në kryqin e Kuq, po thënë më saktë edhe për rëndësin dhe rolin e kryqit Kuq dhe për atë se çfarë krejt mund të uipni, do me thënë, qytetareve tanë, të cilët tash ndoshta do e kanë më të qartë, edhe do ju kërkoj ndihmë. Krejt për fund këto 2-3 minuta si do e këshiru mbulaksuar, po jë lë juve nëse eventualisht keni çfarë të ndani me shikuesit e provitës, nga se si që thatë, 15 vitet e tëra, atë sa qenë keni dhe ju, në provita nuk keni qenë, po kjo do me thënë që s'keni qenë në programin tonë, vazhdimisht çdo aktivitet po thuaj se ju i ka qeni i... I prezent, definitivisht, kolegët. Kjo është një dëshmi e standardeve tonat, punës, me thënë. To qendra tona kështu duken në kryqin e Kuq, me thënë, janë qendra cilët janë me standarde, janë me kushtet të nalta. Tash këtë qendë gjumë është një segment e asa që ne kuptojmë një lëmi të tërë në punën tonë, ndima e partë, me thënë, si diçka cilën, kësha thënë se, betëm, organizata jonë është në shtetë si organizatë u thejtësin këtë punë. Ra fjale edhe për edukimin, trenimin në përshkolla, unë këtë ras kësha përmenë se në rjedhim e si për është edhe një fushatë cilën ne e shpallëm diku në maj, në muajnë maj, bashkë me Ministrin e Arsimit edhe Ministrin e Shëndetësis, e cilën në kuptonë që dhe në fund të këti viti, dhe më të në përshkollat filore dhe të mesme të kapen të trajnohen, të mbulohen me kurse tona për 28.000 në zanës. Është një ambicje kështu e dizajnuar fort lartë, mirë po më ndesë të tja arrim dhe në fund vitit. Ajo cilën për cilën ne, me thanë, tentojmë që të veprojmë të ardhmen, është që përveç kurseve për vozitës, të cilët me liqë në atakojnë neve dhe shtetë në e kagusë neve. Edhe ndihma e para ti pa tjetër, do më zdo duhet të kalojnë, po kemi në raste kur për shumë, jo të gjithë janë vëzitës, apo jo, pëse të më zdi? Ajo që është ambicija jonë, dhe me thënë, në dardhme në bënë shumë, më shumë të promovimi kurseve të ndryshme për grupe qëllimore të ndryshme, që ofshin ato për ngrash të atzane, që ofshin ato për personat më shuar, që ofshin ato për anvise, dhe me thënë edhe për shumë grupe qëllimore të ndryshme. Ajo të cilën ne targetojmë, ose ka cilën ne levizim, dhe me thënë është që në të ardhmen e afët, organizata jonë të ngritet me një status të një organizate cila do të jetë uthejtëse edhe dominuese në shtetin tonë, sa i takon mësimit në lidur me ndimin e parë. Kjo ishte ajo cilat e patë sonte, besoj se dhe shumë sende kemi për t'i prezentu para njerëzive, para besoj që do bashkëpunojmë shumë atë e për... Nuk polem për vullnetarizmin, për durimin e gjakut, për shumë sende, në një emision tjetër. Në një emision tjetër. Si do mas për durimin e gjakut aktiv jeni gjdo herë, vetëm që përkujtoj se bluzën e ktheva, aty ishte vetëm thashti eshte sensibilizojme me organizatën e juaj, ishte thjesht një informacion se ishte edhe një shaka se e deshën të ma japin bluzën, po thashë jo, ndoshta i duhet diku tjetër, me gjithatë unë duhet dërojë, jo të marrë nga kryqiku që bi ashtu. Në ato majicën edhe me thënë i këtojnë njëzit që të uniformohen edhe të bëjmë pjesë organizatës tonë, që para publikisht të në tonë, thashë jo të dërgojnë një majicë një bluzë tjetër, dhe cilën do të ambani, jo bërë kur vini të ne në organizatën tonë, ta keni me vete të veshë. Në aktivitetet humanitare. Disa i të kaqë për sonë, dhe ishte kënaqësi që kemë në studio, sinqerisht kërkoj ndjesë që nuk
zdi se s'më shkujtuar t'ju marr në. Jo juve, po thjesht aktivistët e kryqit të kuq, po çdo herë kam qenë edhe kam qenë domethënë aty dikon në provita ndoshta si aktivist gjatë pandemisë kështu me radhë, po ja që detajisht kërkoj ndjes, por besoj edhe ju ja fjalën se do bashkunoj më tepër. Unë desha të të falenderoj shumë, ishte një bisedë kështu shumë relaksuese me një kështu me thënë komoditet, me një kodion, një para fërësie, kështë që ndjeva shumë kanë shumë shumë mirë, sigur t'jem kodion, ndë një trajnim, ose ndë një diçka që nuk është shumë imperative. Kështë që me të vërtet, falenderoj edhe njëherë, edhe për atë që dëritash e keni bo për ju, për këtë emision, edhe shpresoj se në të altë me të bashkëpunojmë. Gjithse si, jemi të apur, dhe me thënë edhe si ekipi emisionit Provita, falemderit juve. Gjithse si falemderit edhe gjithë kolegët e Zotin Zaitit, që në fritën mirë mu edhe Valonin kameramanin, e kremin kolegun tonë që në i montoj këto intervista, dhe gjithse si edhe ekipin i cili gjatë gjithë kohës, diri sa jemi ne drejt për drejt, ata që ndrojnë këtu, por ju nuk i shifni janë frapa kamerës. Shikojës të ndëruar, shifemi të në nashme me temë dhe tëftuar tje. Dere atë mirë veqë.